Shqipëria është vendi vetëm në Europë që nuk di adresat e shtetasve të vetë. Adresat e pasakta kanë sjell kolaps në shërbimet për qytetarët. Qindra gjyqe shtyen çdo ditë vetëm në Tiranë, pasi nuk gjenden banesat e qytetarëve. Emra rrugësh të figurave të diskutuara janë vendosur në vendin tonë. Ndërkohë, pak muaj para zgjedhjeve, një debat ka shpërthyer për zhvendosjet e vendbanimeve pa dieninë e popullatës. Janë hedhur miliona euro me projekte dhe ndërtim sistemesh, por paradoksalisht, Shqipëria ende nuk ka një sistem të saktë adresash. Ne mund të jemi ndoshta i vetmi vend anëtar i NATO-s dhe njëkohësisht kandidat për NBE, që nuk di ende se ku jetojnë shtetasit e tij. Pas 30 vitesh tranzicion, shteti shqiptar nuk e di se në cilën derë t'i trokas për të mbledhur taksat, për të ofruar shërbimet, apo edhe t'i njoftojnë në rast të një kundravajtjeje. Mungesa e një sistemi të saktë të adresave i ka përballur qytetarët shqiptar për gjatë këtyre 3 dekadave me tjetërsime të dëshmive të trashëgimisë. Disa kanë mundur t'i fshihen drejtësisë, e ka nga ata që kanë ardhur për pushime në vend, por kanë përfunduar pas hekurave padrejtësisht. Pa emra rrugësh dhe numra banesash, shpeshherë të mbivendosura, ne jemi në cënim të sigurisë kombëtare. Gjykata e Tiranës është një ndër institucionet që rrezikon të shkojë në kolaps për shkak të mungesës së një sistemi të saktë adresash. Kancelari i kësaj gjykate pajson pikërisht të ngërshme sistemin e adresave si shkaktar të zvarritjes së proceseve gjyqësore, shtyrjen e tyre dhe si pasojë një mbingarkesë të panevojshme të dosjeve që presin të mbyllen. Mungesa e një sistemi të saktë adresash është përgjegjëse për dështimin e mbi 40% të gjithë proceseve gjyqësore. E thënë më qartë, mesatarisht çdo ditë në gjykatën e Tiranës dështojnë rreth 150 gjyqe, pasi personi që ka një kërkesë për gjyq nuk gjendet në adresën e shënuar. Të gjitha këto përkthehen në kosto, pasi gjyqi ripërsëritet, gjyqtarët paguhen nga 2 herë për të njëjtin gjyq dhe qytetarët nuk zgjidhin punë. Adresat janë i vetmi problem që na shkaktojnë shtyrjet e proceseve. Pasi ndodh rëndom që palët paraqesin kërkesë padi me adresa për palët e paditura jo të plota, rreth 400 deri në 450 procese gjyqësore në ditë. Nga këto, na rezulton që gati rreth 40% e këtyre njoftimeve vinë në formë negative, kthehen të pa konfirmuara, të pa njoftuara, automatikisht 40% e proceseve do të shtyhen. Gjykata e Tiranës ka 16 ftues, siç quhen ndryshe korrierët e gjykatës, që duhet të shpërndajnë çdo ditë mesatarisht 30 thirrje për paraqitje në proceset gjyqësore. Kamera e Top Story ndoqi njërin prej tyre për të parë se sa e vështirë është të gjesh një adresë që ka një thirrje për në gjyq. Nisemi konkretisht kemi 3 vëllezër kondi. Kom 2 copë këtu. Që thot vetëm 3 vëllezër kondi dhe as numër banesa asgjë. Edhe sikur të ketë numër, tu nuk ka numra. Ka numra të kuq, të zi, numra të ndryshëm që nuk kanë lidhje me numrin e banesës. Fillojmë në fillim të rrugës, pyesim nëpër lokale, nëpër kafene, nëpër dyqane që dikush mund ta njohë personin, të më orientohet pak a shumë, me fjalë që t'i afrohem adresës. Të gjendur në këtë hall, ftuesit përpiqen të gjejnë ata që janë më me siklet, siç janë ata nga përmbarimi. Që janë shumë problem, që janë sot për nesër, sot për pas nesër, kanë afat shkurtër. To synojmë që t'i bëjmë më shpejt, sepse është afati i shkurtër, po nëse është me këtë lloj shënimi, vetëm emri i rrugës dhe asgjë tjetër, është shumë e vështirë.
Këto për shembull që kom 5 copë tu, që janë vetëm me emrin e rrugës, kjo mund të jetë rastësi që e gje. Për herë mund të rrish edhe 2 orë nuk e gje. Në tryezën e kancelarit të gjykatës së Tiranës, nuk janë të pakta përgjigjet e kthyer negative, pasi nuk është gjendur adresa. Këto procese gjyqësore janë të destinuara të përsëriten 2 herë, me raste edhe 3 herë, duke rritur kostot jo vetëm për qytetarët, por edhe për institucionin e gjykatës. Por çfarë ndodh nëse një adresë e tillë nuk gjendet? Varianti pozitiv është që nëse nuk gjendet adresa, atëherë ftuesi duhet të shkojë për saktësim pranë zyrës së gjendjes civile. Nëse është e njëjta adresë, atëherë bëhet një relacion për gjyqtarin, që vendos nëse do të procedohet me një shpallje publike apo do të ketë kthim të akteve si një padije pa plot. Por, ky bashkëpunim me zyrave të gjendjes civile ka munguar, megjithëse gjykata e Tiranës i ka dërguar disa shkresa zyrtare për bashkëpunim. Varianti negativ është që shkon punojësi në zyrën e gjendjes civile, nuk merr informacion, sikurse na ndodh rëndom dhe ne kemi pasur shumë probleme me zyrat e gjendjes civile. Për këtë problem kemi patur dhe një korrespondencë me drejtorinë e përgjithshme të zyrës gjendjes civile, ja kemi ngritur këtë shqetësim, por nuk kemi marrë një përgjigje pozitive. Me keqardhje po e them që nuk kemi patur as pak bashkëpunim. Pavarësisht pretendimeve që mund të kenë zyra e gjendjes civile, gjykatës nuk i kanë hapur derën me pak fjalë. Pikërisht ky lloj adresari i mangët dhe i paplot përbën gjithë shkakun e shtyrjeve të proceseve gjyqësore. Të gjendur në këtë ngërç, gjykata e Tiranës po përpiqet të ngrej një sistem online me gjithë avokatët, të mbështetur edhe nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, të cilët do ta aksesojnë nëpërmjet një kodi të veçantë online, njësoj si tek Albania, dhe ku do të shkojnë të gjitha njoftimet. Kjo mënyrë do të zbuste ndjeshëm ngarkesën e gjyqtarëve dhe do të jepte fund zvarritjes së pakuptim të gjyqjeve nga më të thjeshtë, siç janë divorcet. Një ndër avokatët më aktiv në vend, Saj-Visha, shkon edhe më larg dhe akuzon prokurorinë dhe gjykatën se po abuzojnë duke mos njoftuar qytetarët se ndaj tyre po zhvillohen hetime. Sipas tij, numri i proceseve të dështuara për faj të mosgjetjes së adresës është 2 fish më i lartë se sa deklaron kancelari i gjykatës. Janë gati 80% të çështjeve që ne kemi gjykuar në mungesë, të cilat kanë dështuar për shkak të mosgjetjes së adresave të sakta të tyre. Kemi qenë në vitin 1995, kur ndryshoi Kodi i Procedurës Penale, ku u lejua gjykimi në mungesë. Aktualisht gjykata dhe prokuroria po abuzojnë në këtë rast duke mos njoftuar të pandeurit ose persona ndaj të cilëve zhvillojnë hetime apo gjykime për shkak të adresave. Sot gjykata mjaftohet vetëm me një shpallje që mund të bëjë në njësinë administrative, ndërkohë që personi mund të ketë ndryshuar njësinë administrative ose mund të ketë ndryshuar dhe rrethin apo qytetin ku ai banon. Pra bëhen 2 herë gjykime. Sipas avokatit Visha, një adresë saktë nuk mund të zëvendësohet kurrë me shpallje. Ligji parashikon që nëse nuk gjendet adresa, atëherë duhet të vendoset një shpallje në qendrën administrative. Por shpallja sipas tij në shumë raste nuk vlen, pasi personi jo vetëm që mund të ketë ndryshuar qendrën administrative të banimit, por mund të jetë larguar jashtë vendit. Ende po vazhdojmë me problem të madh të gjykimit në mungesë. Ka shumë persona të cilët ndodhen jashtë shtetit, nuk kanë dieni për zhvillimin e gjykimeve, vijnë familjarisht për vitin e ri apo për pushimet në Shqipëri, vetëm kur arrestohen në pikat e kalimit kontrollit kufitar, ndaj tyre ka një vendim arresti që mund të jetë edhe në një detyrim civil, por që janë kthyer në çështje civile dhe ata nuk kanë dieni. Sidomos në çështjet e procesisë, madje rezultojnë ose të vdekur ose të ikur, gjë që i përjashton nga dëshmia e trashëgimisë. Ka shumë persona të cilët mund të janë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, ndërkohë që në Shqipëri nuk gjenden, por gjykimet ndaj tyre zhvillohen. Dhe kjo është një fatkeqësi. Visha nuk mohon as rastet kur amollia me sistemin e adresave mund të përdoret edhe nga ata që duan t'i shpëtojnë drejtësisë. Por tregon edhe raste kur qytetarët nuk kanë qenë në dieni se ndaj tyre ka një proces dhe janë kapur në pikat e kalimit kufitar. Unë kam pasur një qytetar nga Shkodra i dënuar 4 muaj për ndërtim pa le, i cili
Po ishte në mes të Shkodrës, por mos njoftim të tij është ekzekutuar vendim dënim. Tani ne duhet të fillojmë të gjithë procedurat për lirimin e tij, ndërkohë që për një proces të rregull ligjor, siç është e domosdoshme, një pjesëmarrja e prokurorit, është domosdoshme pjesëmarrja e të pandehur dhe avokatit. Në moment që ka vajtur në Moriqan, në pikë kalim kontroll kufitar për të kaluar Malzi, ka dalë në sistem që ndaj tij ka një vendim, është arbitër sepse sidomos në ndërtim pa leje, po ju zë një vepër shumë të thjeshtë, mund të jesh edhe me gjop, po jo një person pa e dëgjuar asnjëherë dënon 4 muaj burgim. Tani na duhen rreth 1 muaj, 2 muaj procedurat, ndërkohë që ai do vazhdoj të vuajë. Pasaktësitë në Adresa sillin ngërç edhe në funksionimin normal të bizneseve. Për Gjergj Burxhukun, kreun e kofi industrisë, ekzistenca e një sistemi të saktë adresash është një drejtë bazike, me të cilën nuk mund të kuptohet puna e asnjë lloj biznesi. Problematika ka pasur, duke pasur parasysh faktin se sistemi adresave në Shqipëri në përgjithësi nuk funksionon siç duhet. Kjo ka ndodhur përgjithsisht me problematika gjyqësore që mund të kenë pasur bizneset dhe fakti që adresat gjenden me vështirësi, ka problematik pra me adresat, kjo vë në vështirësi pastaj sistemin postar, vë pastaj sistemin gjyqësor vë në vështirësi. Kjo është një problematik që kemi hasur. E dyta është edhe në kuptimin e seriozitetit të shtetit shqiptar. Sepse ju kuptoni, investitorët e huaj që vinë në Shqipëri, që kemi kontaktuar edhe vinë, e quajnë të pamendueshme që të kenë vështirësi për sistemin e adresave. Posta shqiptare është një ndër përdoruesit më të mëdhenj të sistemit të adresave. Ajo shpërndan rreth 23 milion objekte postare në vit, të tipit letra, fatura, paketa të vogla ose koli të mëdha me destinacion brenda dhe jashtë vendit. Vetëm letrat, pa përfshirë faturat, zën rreth 17% të totalit. Gjatë kohës së pandemisë, Posta shqiptare mori përsipër shpërndarjen e pensioneve der më der, por nuk mundi të gjejë adresat e sakta, ndaj u detyrua të vërë në dispozicion disa numra telefoni për të saktësuar adresat. Por, probleme për gjetjen e një adrese janë thuajse të përditshme në punën e një postieri. Vendosja e një adrese jo korrekte, adreset pasaktë dhe në shumicën e rasteve adresave të pjesshme e ndërlikon shumë punën e shërbimit postar, duke rritur jashtëzakonisht shumë kostot dhe njëkohësisht në rastet caktore duke bërë të pamundur dorëzimin e objekteve në adresë. Kemi raste kur qytetarët nuk paraqesin gjithë elementet e adresës dhe jo më larg se dje unë konstatova një adresë e cila thoshte emrin dhe mbiemrin e Marsit, pastaj Kamz, Londër. Ndërkohë që na u desh pak punë që të gjenim që Londër ishte rruga e cila ndodhej në Kamz për të identifikuar pastaj më pas qytetarin, ose adresa të tjera, siç mund të jetë rasti mbi klinikën pranë pallatit me shigjeta, pra përdoren objekte konvencionale për të gjetur adresën e vetë qytetarit. Në rastin konkret, kurrieri duhet njeh pallatin me shigjeta, identifikon klinikën dhe pastaj bën të mundur dorëzimin në adresë. Por çfarë ndodh nëse nuk gjendet një adresë saktë? Drejtuesit e postës shpjegojnë se është e nevojshme që çdo dërgesë të ketë edhe një numër kontakti si një masë sigurie. Nëse adresa nuk gjendet dhe nuk arrihet të komunikohet me Marsin, atëherë pas 30 ditëve kthehet në origjinë. Ndërkohë që kolipostat qëndrojnë në pritje të Marsit për një periudhë më të gjatë, që është një vit, dhe nëse pas një viti nuk është bërë mundur të saktësohet adresa, ajo asgjësohet sipas një protokolli të përcaktuar. Por i gjithë ky proces, për kërkimin e një adrese të saktë, rrit kostot e shërbimit postar. Pavarësisht kësaj situate kaotike, për drejtuesit e postës, një pjesë të fajit e kanë edhe vetë qytetarët dhe jo të gjendet shpëtimi tek toponimet konvencionale. Problemi më i madh në këndvështrimin tim është ndërgjegjësimi i qytetarëve për elementet që ka adresa tyre dhe mungesa e vetë deklarimit për gjendjeve civile. Që do të thotë qytetari duhet paraqitet në gjendje civile me dokumentin e pronësisë së objektit dhe aty identifikohet lehtësisht adresa e vet dhe më pas ai mund ta përdori lehtësisht me të gjithë elementet e saj që janë 8 elemente. Praktikisht unë jam banor i asaj të ashtu quhetës rruga komune e Parisit, që ka ngelur e tillë edhe 12 vjet mbasi bashkia ka ndryshuar emrin dhe ka vendosur me dash shtylla. Në këtë situatë kaotike, në Shqipëri gjetja e një adrese të saktë shpeshherë mund të kthehet në një mision të pamundur. Nëse kërkon një adresë në Shqipëri, askush nuk di të ta thotë me saktësi emrin e rrugës.
dhe si e vetmja zgjidhje mbeten toponimet popullorçe të tipit Pallati me shigjeta, Vorri Bomit apo Komuna e Parisit. Rritja e blerjeve online, sidomos përgjatë kësaj periudhe të pazakont kufizimesh që po kalojmë, është një sfidë me të cilën po përballet shërbimi postar. Gjithnjë e më shumë përdorrues po zgjedhin që të paguajnë më shumë për një shërbim postar privat, por që është më i sigurt, pasi pakoja do të mërrijë në destinacion. Të mos gjesh adresën e një individi i cili ka porositur një pako ose të dikujt që ja ka porositur një pako një gjë t'ia bëj dhuratë. Na duhet patjetër të shoqërohet me një numër telefoni në mënyrë që të kontaktohet klienti për të verifikuar edhe një herë adresën ose numri i telefonit është i fikur. Personi nuk përgjigjet, është i paarritshëm dhe ne duhet për gjitha këto dërgesat të njoftojmë edhe një herë dërguesit, i cili të lidhet me pranuesin, si kryesisht për shitjet online themi, që janë në numër të konsiderueshëm dhe vinë gjithmonë në rritje, dhe të fillojë edhe një procesi i parë. Nëse do të kishin një zip kod të saktë dhe sistem adresash të sakta, kompanitë që ofrojnë shërbim postar privat pretendojnë se do të kishin ndërtuar programe që të bëjnë në mënyrë automatike shpërndarjen dhe përpunimin e dërgesave postare sipas zip kodeve të caktuara. Në këtë mënyrë, do të evidentohet që puna manuale që bëhet në përpunimin e dërgesave dhe ndarjen e tyre. Kjo ndarje e parë do të sillte më pas që këto dërgesa do të mapoheshin, do të përcaktoheshin nga sistemi në hartë vendodhja e tyre dhe kur kurrieri do t'i kaloshin dërgesat për dorëzim në mënyrë automatike, edhe kurrieri do t'i ndërtonte sistemi një rrugë i cili do të zgjidhte për dorëzimin e këtyre dërgesave. Një tjetër ngërç në blerjet online është zip kod, një kriteri detyrueshëm për të vendosur, në të kundërt nuk pranohet porosia. Të gjendur përpara situatës ku në Shqipëri ky sistem nuk funksionon, atëherë kompanitë e mëdha kanë zgjedhur të mbyllin njërin sy në këmbim që të mos humbasin vlerësin shqiptar. Tyre, kodi postar zip kodi është një fushë e detyrueshme që duhet përzgjedhur në momentin që ti bën porosin online. Nëse nuk ta njeh sistemin zip kodin, ai nuk të lejon të vijosh më tej me realizimin e porosisë. Dhe për realitetin shqiptar, këto kompanitë e mëdha ndërkombëtare e lën pjesën e zip kodit apo të kodit postar nuk e bëjnë të detyrueshme, e lën fakultative. Ndonë se shqiptarët ende nuk kanë një sistem të saktë adresash, e sigurt është që parat nuk kanë munguar. Përpjekja më e madhe rezulton ajo e ndërmarrë në vitet 2007-2010. Projekti i modernizimit sistemeve të gjendjes civile dhe adresave u zbatua nga OSBE me një fond prej 2.5 milion euro të BE-s dhe fonde të tjera shtesë po nga OSBE-ja. Bashkimi Evropian gjithashtu ka dhënë mbi 10 milionë euro për regjistrimin e popullsisë dhe për zyrën e komisionierit për mbrojtjen e të dhënave personale. Asokohe, në ceremoninë e rastit për finalizimin e këtij projekti ambicioz, drejtuesi i këtij projekti, që ishte njëkohësisht dhe zëvendës ministri i Brendshëm, Ferdinand Poni, do ta konsideronte një sistem aq bashkëkohor sa edhe sistemet më moderne europiane, ndonse pati edhe ceremoni inaugurimi. Regjistri i gjendjes civile dhe sistemi i adresave vazhdon të jetë i cunguar. Për përmirësimin e sistemit të adresave dhe digitalizimin e regjistrit të gjendjes civile, përgjatë të njëjtës periudhë u alokuan fonde të majme edhe nga buxheti i shtetit. Nëse i referohemi projekt buxhetit afatmesëm 2007-2009, shihet se ky zë, pra ndërtimi dhe futja në funksion të sistemit të adresave në Tiranë e në rrethe, i ka marrë buxhetit të shtetit, jo pak, por rreth 700 milion lekë ose 6.5 milion euro. Pas përfundimit të kësaj faze të parë, në mënyrë që të garantojë zhvillimi i mëtejshëm i regjistrit të gjendjes civile, u bë e mundur që mirëmbajtja e këtij sistemi delikat të shtyhej edhe për një periudhë 3 vjeçare, duke filluar që nga janari vitit 2011. Pas përfundimit të marrëveshjeve të ratifikuara me ligj, Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile në vitin 2014 zhvilloi një tender ndërkombëtar për mirëmbajtjen e regjistrit kombëtar me fond limit 246 milion lekë. Ministria e Punëve të Brendshme dhe Qeveria. Në nëntor të vitit 2016, ish ministri i Brendshëm, Sajmir Tahiri, lançoi një tjetër projekt ambicioz që sipas tij do të jepte fund katraurës së sistemit të adresave që mungojnë në 40% të mjediseve publike. Ndryshimi është më shumë se sa 30%.
Edhe gjatë këtij procesi të dytë të madh të përmirësimit të sistemit të adresave, parat janë derdhur lumë. Nga gjurmimi që Top Story u bëri fondeve të akorduara për sistemin e adresave, rezulton se janë shpenzuar më shumë se 12 milion euro. Tenderi më i madh është ai që u besua OSHE, i njohur ndryshe si trokitja der më der. Me një fond prej 856 milion lek, nga të cilat Ministria e Brendshme do të kontribonte në këtë procedurë të përbashkët me 400 milion lek. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike mori përsipër regjistrimin der më der të çdo qytetari. Në fillim të nëntorit të 2017-s, Ministria e Brendshme zhvilloi një tender me vlerë 303 milion lek për mirëmbajtjen dhe zhvillimin e mëtejshëm të regjistrit të gjendjes civile. Në fakt, ky tender është anulluar dhe kjo ka shkaktuar problem të rënd për regjistrin e gjendjes civile. Në një raport të saj gjatë 2018-s, KLSH konstaton se regjistri kombëtar i gjendjes civile është pa mirëmbajtje, duke vënë në rrezik vazhdueshmërinë e punës së këtij institucioni, si dhe nevojave të qytetarëve për shërbim. Kontrolli i lartë i shtetit vë në dukje se gjatë periudhës auditimit në terren janë evidentuar 5 raste të ndërprerjes së shërbimit të sistemit të gjendjes civile. Po përgjatë vitit 2017, Ministria e Brendshme shpall një tjetër tender me objekt ndërtimin e rrjetit të komunikimit online i shërbimit të gjendjes civile. Me një vlerë prej 170 milion lekësh të reja, fituese shpallet kompania Albania Satellite Communications. Ministria e Brendshme shpall fituese të njëjtën kompani për një tjetër tender me vlerë rreth 30 milion lekë të reja në fund të vitit 2018. Por ndërsa u harxhuan mbi 12 milion euro në total, a kemi aktualisht një sistem të saktë adresash? A ka mundur shteti shqiptar të identifikojë shtetasit e tij? Ku jetojnë ata? Apo edhe çdo pron në këtë kakofoninë e madhe të informalitetit? Regjistri kombëtar i gjendjes civile konsiderohet dokumenti shtetëror unik, ku pasqyrohen përbërësit e gjendjes civile të çdo shtetasi shqiptar, shtetasi të huaj dhe çdo personi pa shtetësi me banim të përkohshëm dhe të përhershëm në Republikën e Shqipërisë. Përditësimi të dhënave në këtë regjistër bëhet nga nëpunësit e shërbimit të gjendjes civile, të gjendur në çdo bashki dhe njësi administrative. Për drejtuesit e zyrës kombëtare të gjendjes civile, tashmë ky është një problem që i është dhënë zgjidhje. Ata pretendojnë se ky është projekti më ambicioz, ku është identifikuar çdo person dhe çdo der. Në Shqipëri kemi adresa të sakta. Ende kemi probleme me pjesën e identifikimit dhe ky thash bëm hapin kryesor, që është hapi më i rëndësishëm. Çdo der në Republikën e Shqipërisë. Kur them der, shkoj tek apartamenti apo tek ajo njësi e vogël e shërbimit. Në Republikën e Shqipërisë ka një adresë, ka një numër, ka një hyrje, ka një njësi administrative, ka një bashki edhe një qark. Sot kemi arritur të bëjmë gjën më kryesore që është krijimi i sistemit adresa. Ndërkohë që Ministria e Brendshme pretendon se çështja e sistemit të adresave është një kapitull i mbyllur, janë të pak shqiptarët që e dinë adresën e tyre të saktë. Top Story bërë një vëzhgim në një nga zonat e populluara pas viteve 90, e njohur si Shkëmbi i Kavajës. Nga vëzhgimi në terren duket qartë se kjo zonë mjaft e frekuentuar, sidomos gjatë stinës së verës, është krejtësisht e paemërtuar. Në një kohë që sinjalistika rrugore nuk mungon, emërtimet e rrugëve duken një mision i pamundur në zonat informale. Edhe në Google Maps, e vetmja mënyrë për të gjetur adresën është ajo nëpërmjet emrave të restoranteve apo hoteleve. As banorët e paktë që ndodhen në këtë zonë nuk e din të thonë se çfarë adrese kanë. Dimitra, që banon në këtë zonë prej pak vitesh, nuk ka mundur ende të mësoj adresën e apartamentit të saj modest. Bisedova me matën në Andektea dhe më tha do të dërgoj unë, tha njësa, për nga Greqia këtu. Më dërgoj rrugën, postën të tërë Andektea, postën ja gjeta, posta plazh rruga 13, lagja 13, rrugën nuk e gjenim dot Andektea, as numrin e pallatit nuk e gjenim, dhe ngeli tha nuk ta dërgoj dot, tha se nuk mund të dërgohet. Top Story
U interesua se përse kjo zonë kishte mbetur e pa emërtuar, ndryshe nga zonat e tjera të bashkisë së Durrësit, që përgjithsisht kanë emërtesa. Sipas bashkisë Durrës, kjo zonë u bashkua nën administrimin e tyre me ndarjen e re territoriale, ndërkohë që procesi i emërtimit të rrugëve kishte përfunduar. Projekti më i madh që ka qenë për sa i përket pjesës së sistemimit me adresat dhe tabelat rrugëve është bërë rreth 10 vjet më përpara, ku të gjitha rrugët e Durrësit, bashkisë vjetër Durrësit, u bën me emërtesa, edhe pse disa nga emërtesat, pavarësisht që u ngrit një grup pune, edhe një pjesë e emërtesave nuk ishin shumë të përshtatshme, po thjesht për t'i shkuar deri në fund projektit, u vendosën edhe emërtesa jo të përshtatshme dhe u vendosën tabela në të gjithë bashkinë e Durrësit, flasim në vitin 2010 para reformës territoriale. Në zonën e plazhit u gjendet një pjesë e konsiderueshme e pallateve të ndërtuara. Për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, banorët na tregojnë se kanë mësuar përafërsisht adresën e tyre kur ju desh të plotësonin dokumentacionin përkatës. Por ka nga ata që ende nuk e dinë adresën e saktë. Raqi Duda ka ardhur nga Greqia dhe po merret me sistemimin e apartamentit të tij të dëmtuar nga tërmeti. Jo, nuk dim fare adresë, nuk di se ku jetoj. E di që jetoj në Durrës, në plazh, por nuk di se çfarë adrese kam. Ke kërkuar për tani që ra tërmeti, për shembull, të është dashur bonusi që ra? Dhe ata vetë nuk e dinin ku jetoj ajo. Amullia me adresat mund të dallohet qartë edhe në faturën e dritave apo të ujit të pishëm që vijnë në çdo apartament. Siç edhe dëshmojnë këto fatura, që ne I morëm në katet e para të apartamenteve në këtë zonë, as adresa e shënuar në flet palosjet e OSHE dhe as ajo e shënuar nga ujësjellsi, jo vetëm që nuk janë të njëjta, por ndryshojnë edhe nga adresa që del në Google Maps. Madje, as vetë OSHE që ka bërë trokitjen der më der, nuk ka përditësuar adresat, por vazhdon të referohet adresave të vjetra. Në shumicën e rasteve, për të gjetur një adresë, ata shënojnë mbi faturë firmën ndërtuese të pallatit, duke I bërë kështu ata si adresarin më të besueshëm. Rrugët vazhdojnë të jenë me emërtesa të cunguara, ndërsa asnjë apartament sot nuk ka një numër që të identifikohet. Sipas Ministrisë së Brendshme, kjo është pjesa që I takon pushtetit vendor. Dy janë problemet. Problemi kryesor ka të bëjë që një pjesë sado e vogël e organeve të pushtetit vendor të bashkive nuk kanë përmbushur detyrimin ligjor për emërtimin e rrugëve, gjë e cila është kërkuar me insistim nga Ministri I Brendshëm për përmbushjen edhe të këtij detyrimi. Dhe dyta është sinjalistika rrugore që përsëri është funksioni I organeve të pushtetit vendor dhe ne jemi në komunikim të vazhdueshëm për të gjetur një zgjidhje sa më të shpejtë që me qëllim që çdo adresë të jetë dhe vizualisht e dukshme për qytetarët dhe jo vetëm për ta. Ky variant idhet poshtë nga zyrtarët e Bashkisë së Durrësit. Sipas tyre, ata ende nuk kanë ndonjë shkresë zyrtare nga Ministria e Brendshme. Gjatë kësaj periudhe kanë qenë 2-3 projekte që janë munduar me bërë sistemimin e adresave, por nuk është bërë koordinimi. Zyrtarisht, Ministria e Brendshme na bën me dije se ky sistem I detajuar është online dhe çdo kush mund të kontrollojë adresën e tij në internet. Zyrtarët e Ministrisë së Brendshme I shpjeguan Top Story se për këtë ka disa filtra sipas ortofotos të vitit 2018. Duke përcaktuar të dhënat, mund të mësosh nga çdo vend ku ti jesh adresën e saktë të shtëpisë apo të pronës. Top Story provoi ta bënte të njëjtën procedurë jashtë zyrës së Ministrisë së Brendshme. Ishte pamundur të aksesonim sistemin, pasi ai ishte I rezervuar vetëm për përdorues me akses të veçantë. Muajt e fundit, ndërhyrjet në sistemin e adresave po përdoren si kal betejë nga opozita, duke aluduar për zhvendosje me qëllim të listës së votuesve. Partia Demokratike e ka çuar çështjen edhe në SPAK. Ligji për gjendjen civile, I cili parashikon heqjen e gjobës për ata që nuk kanë deklaruar adresën e saktë, është kthyer në përplasje edhe mes presidentit të vendit, Ilir Meta dhe qeverisë. Në fillim të nëntorit, presidenti e ktheu këtë ligj për rishqyrtim në kuvend. Sipas tij, ndërhyrjet mund të krijojnë hapësirë për deformim të listave të zgjedhësve dhe shpërndarje së mandateve në çdo qark.
Ndërkohë drejtori i gjendjes civile shpjegon se situata nuk është as pak kështu dhe po ngatrohet qëllimisht nga segmente të caktuara të politikës. Sipas tij, në fund të vitit të kaluar, u bashkua regjistri i gjendjes civile me adresarin për të identifikuar të gjitha ata shtetas që u gjenden në vende të caktuara kur u bë censusi, por pa u ndryshuar vendbanimi. Personat që rezultojnë në 2 adresa njëkohësisht nuk mund të marrin një dokument në gjendjen civile, pa saktësuar më parë se cila është adresa e tyre. Ajo çfarë ne kemi bërë është që kemi bashkuar 2 regjistrat dhe po ju kërkojmë të gjithë atyre shtetasve shqiptar që për 30 vjet nuk kanë përmbushur detyrimin ligjor, që brenda 30 ditësh të deklarojnë adresën e saktë, vendodhjen e saktë, vendbanimin e saktë, ta bëj shteti, por duke mos u ndryshuar vendbanimin, por duke i kërkuar të paraqiten tek zyra e gjendjes civile, ku ata kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë banor, ku ata kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë votues, duke paraqitur thjesht një dokument dhe kopje dokumentit biometrik, pasaportës apo ID-s dhe të bëj saktësimin e adresës, jo ndryshimin apo korrigjimin e adresës. Aktualisht, në parlament është miratuar VKM-ja që i gjobën prej 10.000 lekësh për të ndryshuar vendbanimin. Ndërkohë që ka nisur puna për përgatitjen e akteve ligjore për të standardizuar të gjitha emërtesat e rrugëve në të gjithë territorin e vendit. Por çfarë duhet të përmbajë një adresë saktë? Sipas ligjit shqiptar, ajo duhet të ketë 8 elementë që janë: emri i njësisë së vetë qeverisjes vendore në të cilën ndodhet ndërtesa, emri i njësisë administrative, emri i qytetit ose fshatit ku ndodhet ndërtesa, emri i bulevardit, rrugës, rrugicës, sheshit ose parkut ku ka dalje ndërtesa, numri i rendor i ndërtesës, bulevardit, rrugës, rrugicës, parkut, numri i hyrjes, numri i apartamentit, kodi postar i miratuar. Funksionimi i regjistrit të gjendjes civile ka kaluar edhe në lupën e kontrollit të lartë të shtetit. Në një raport të gjatë dhe të detajuar të miratuar në qershor të 2018-s, KLSH konstaton se ndonse kontrata me OSHE ka përfunduar në maj të vitit 2017. Ende nuk është bërë konfirmimi të dhënave për 122.000 persona të raportuar nga OSHE, të cilët nuk janë të pajisur me numër identifikimi. Si pasojë, me këto të dhëna sistemi nuk është e mundur të bëhet publik sistemi adresave deri në konfirmimin e të gjithë të dhënave. Mes të tjerave, KLSH tërheq vëmendjen se Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile nuk disponon regjistër mbi vendimet e marra. Vetëm për vitin 2017 janë 3.700 vendime për korrigjim materiale, gjë që ka penguar vetë institucionin në analizimin dhe zgjidhjen e rasteve të ngjashme. Gjithashtu, raporti KLSH ka nxjerrë në dritë se në regjistrin kombëtar të gjendjes civile mungojnë adresat e 30.000 personave, ndërsa për 29.000 të tjerë nuk dihet lidhja me kryefamiljarin. Në mbi 5.000 raste nuk është shënuar kombësia, ndërkohë rreth 8.000 persona ka rezultuar mbi 100 vjeç. Në shumë raste, mosha arrin deri në 150 vjeç. Tani, do të kalojmë në një moment tjetër të sistemit të adresave, atë të emërtimit të rrugëve. Në vitin 2010, kur lindi nevoja për të bërë emërtimin e rrugëve, askush nuk u mendua 2 herë se çfarë emrash duhet të përzgjidhte. Kështu pa pritmas, emra familjarësh, njerëzish anonim, pa kontributet veçanta, i pam të vendosura nëpër pllakata rrugësh. Kushdo kishte të drejtë të propozonte tek këshillat bashkiak dhe nuk merrej mundimi të hetojë mbi personalitetin që do të mbante emrin rruga. Shumë bashki ranë shkurt, duke vendosur emra fenomenesh natyrore dhe eufemizma nga më të paimagjinueshmet. Rekordi mbahet nga bashkia e Kamzës. Nga një qytet periferike, është shndruar në një bashki me afërsisht 100.000 banor pas viteve 90, edhe emrat që mbajnë rrugët e saj janë treguesi amullisë. Të gjithë kryeqytetet dhe qytetet e rëndësishme të botës janë ngulur në tabelat e varfëra të rrugëve të Kamzës. Të njëjtin fat kanë patur edhe personalitete të ndryshme me rëndësi në një periudhë të caktuar, rruga Obama, Donald Trump. Madje, në rrugët e Kamzës ka vende edhe për ato organizata dhe kompani që kanë kontribuar, siç është Koplan, AMC apo OSBE. Duket si një qok që ish kryebashkiaku Xhelal Mziu që raste këdo me një emër rruge. Rruga Berisha është përballë rrugës Skënderbeu, e po ashtu ka dhe një rrugë Bashkim Gazidede, i shkreu i shik, i përfolur për një sër ngjarjesh të dyshimta, si ajo e zhdukjes së Remzi Hoxhës. Në vitin 2015,
Një rrugë në Unazën e Re në Tiranë do t'i vendosej emri Leonard Froku, vllai i ish-deputetit Mark Froku. Ndërkohë që më vonë, një tjetër rrugë pranë zonës së kopshtit botanik ju vu emri Shkëlqim Fusha, biznesmenit të shumë akuzuar për tendere nga opozita. Po të hapësh edhe Google Maps, rruga Shkëlqim Fusha është aty, madje edhe në faturat që lëshojnë bizneset e zonës. Por rasti më skandalos është ai i rrugës Mehmet Shehu në Ballsh, emër të cilin në mënyrën më të pamendueshme u vendos në vitin 2002 nga Këshilli Bashkiak. Trashëgimtarët e tregtarit i njohur nga Tirana, Jonuz Kaceli, i cili ndroi jetë në vitin 1951 nga torturat në Etuesi, e çuan çështjen në gjykat. Në vitin 2019, gjykata e Vlorës vendosi të heqë emrin e kësaj rruge dhe të dëmshpërblej me një masë simbolike prej 300.000 lekësh trashëgimtarët. Por Osman Kaceli, i cili ndodhet në Itali, u shpreh pa kënaqur për Top Story. Sipas tij, sa kohë që rruga në Google Maps, një sistem që aksesohet dhe përdoret nga të gjithë, vazhdon të shfaqet me emrin Mehmet Shehu, ata nuk kanë fituar asgjë. Por, a ka emra rrugësh që duhen rishikuar? Emra rrugësh që trazojnë një kategori të caktuar personash? Bashkia e Tiranës ka ngritur prej 2 vitesh një komision i cili tashmë shqyrton çdo propozim që vjen në këtë bashki për të emërtuar një rrugë. Komisioni gjithashtu ka bërë një rishikim të gjithë emërtesave të rrugëve, duplikimet apo ndryshimet e tyre kur është një procedurë që mund të arrihet. Miliona, që është njëra prej antarëve të këtij komisioni, pranon se ka shumë emra rrugësh që duhen ripar. Sipas saj, emërtimi i rrugëve, i cili nisi në vitet 30, ka ndryshuar sa herë ka ndryshuar sistemet. Aktualisht në Tiranë, jo vetëm që ka emra rrugësh që provokojnë, por ka edhe emra që nuk e meritojnë e të krijojnë përshtyellim. Emërtimet e vjetra u ndruan, por papritë pa kujtu dolën ca emërtime që rrugësh që realisht unë jam befasuar kur i kam parë, sepse kam menduar si ka mundësi që t'i vjet emri i këtij apo atij kësaj rruge apo asaj rruge. Emërtime për shembull të ish generalëve të kohës regjimit komunist, të cilët keq ose mirë ishin përfshirë në, po themi, në luftime, në thonjse se luftime s'ishin, se kur të vësh emrin e një rruge, të një bulevardi, të një sheshi, duhet kesh diçka nga mbrapa që brezit që vjen japësh kuptim, një model, nuk mundet çdo emër që të vjen në mendje ti t'ja vësh një rrugë. Emra rrugësh që trazojnë ka. Rregulli pas ka qenë ligji që familja mund të propozonte për emrin e familjarit të vet. Por qoftë edhe institucionet që propozojnë. Propozimet e fundit, unë për shembull kam bërë një habit madhe ose vretje. Nuk mundet një institucion, po marr një institut ndërtimi, të sjelli, po themi, 50 inxhinier. Si antare e grupit e ekspertëve të Bashkisë së Tiranës, që jep mendimin për çdo propozim që vjen në këtë bashki për emërtesat e rrugëve, ajo nuk e shpreh abin për folklorizmin e propozimeve që duhet të shqyrtojë. Ky qytet është kryeqyteti i Shqipërisë. Nuk mundet ta bësh, po themi, më thënë, këtë mishmash në emërtesa, kur them historia e Shqipërisë, edhe pse tekstet nuk përmendin shumë personazhe të shquar, jemi të detyruar, të paktën unë jam historiane dhe arkiviste, të them që jo. Duhen shumë kujdes kur vëm emrat, të zgjedhim persona që realisht janë një lloj modeli. Jo thjesht ka dhënë kontribut, më thua ç'filin kontribut. Mund të ketë qenë një burr i urtë, i mirë atje, ka dhënë ca këshilla, po shkon. Miliona, historiane dhe drejtuese e arkivit qendror për vite me radhë, ndonë se pranon se ka shumë emra që duhen ripar. Ajo tregohet e kujdesshme kur thotë se aktualisht ata po punojnë që të kenë prurje sa më të pranueshme nga të gjitha palët. Sipas saj, gjatë rishikimit të listës së rrugëve të Bashkisë së Tiranës, ka vënë re një disproporcion mes emrave të rrugëve dhe emërtesave që janë zgjedhur, e po ashtu mungojnë thuajse emrat e grave. Mungesa e pabesueshme e emrave të grave. A thua se këtë vend e kanë bërë vetëm burrat? Nuk shkonte edhe kjo. Një disproporcion i frikshëm. Kur gratë
kanë mbajtur një peshë jo të vogël. Mendoj se nuk ka shumë sens të ketë në qendër të Tiranës, në zemër të Tiranës, rruga që moti ne i thonim rruga e Veriut, sepse fryn shumë, është shumë ftohtë, rruga mbas shkollës Sami Frashëri, Bardhok Biba. Nuk ka shumë sens të jetë në Tiranë. Kardinal Mikel Koliqi nuk mund të ketë një rrugicë këtë vogël afër Kaza Italias. Është i pari kardinal shqiptar që kemi një bust të papës se ka ardhur në Shqipëri, në bulevard, dhe nuk kemi imzot Mikel Koliqin. Dhe thënë, ka një lloj disproporcioni të figurave me emërtimin kur ja kanë vënë. Dhe është një bulevard i madh Bajram Curri. Përballë ka qenë Marcel Cachen, komunisti francez, tash ja kemi vërë Jeanne d'Arc. Çfarë lidhje ka Jeanne d'Arc me Shqipërinë? Sinqerisht, unë nuk e arrita kuptoj. Për francez, le t'ja kishin vënë Justin Godard. Justin Godard ka qenë një nga miqtë më të mëdhenj të Shqipërisë. Nebil Çika, kryetari i shoqatës së të përndjekurve politik, flet për rrugë konkrete që kanë vendosur emra personazhesh të diskutueshëm. Sipas tij, edhe 30 vite pas rënies së komunizmit, nëpër rrugët e Tiranës, por edhe në të gjithë Shqipërinë, ka emra personazhesh që provokojnë. Është një provokim. Kur ti i mbush emrat me vrasës të rrugëve, e para është provokim, e dyta është modeli që i jep brezit të ri. Si do bëhem si ky, dhe po shija për shembull emra si Hajdar Tafa, një nga drejtuesit të sigurimit shtetit, i cili ka plas bomba, ka vdekur në vitin 1950, në një fshat të Mirditës në Fan, që ishte rrethuar një familje aty që e shuan gjithë, e vranë atë familjen dhe këtij plasi bomba në dorë. Nuk vdiq as të luftë, as sigurisht ka një rrugë në Tiranë, ka një bust që ja kanë bërë në Berat para 2-3 vjetësh, ja kanë bërë tani, bashkia tani, i morën trupat asaj familje, i pren duar e këmbë, i lanë për një javë në Kukës dhe pastaj i hodhën në lugë. Të familje e vrau Hajdar Tafa, edhe batalioni i tij, po shqefja Nuri Lushi, ish kryetari i degës punëve të brendshme të Krujës, Rubini, ka pas gjitha të zonë. Terrorist, kriminal, me dorën e tij ka vrarë me qindra njerëz. Në një përplasje në një familje vajt arrestonte njërin, e qelloi ky atë familjarin, ai e qelloi të vdiq ku erdhi në Tiranë. Çika thot se të dënosh krimet e komunizmit dhe emrat e tyre t'i bësh emra rrugësh, shkollash, institucionesh publike. Kjo është thjesht me dy standarde. Shoqata ishte për ndjekurve politik i ka dërguar Bashkisë të Tiranës një listë me emrat që sipas tyre i shqetësojnë, por ende nuk kanë marrë një përgjigje se çfarë do të ndodhë me ta. Ndërkohë, në përrethe, situata është më keq. Qofse ti bën një ligj të parlamentit, që njerëzit që kanë kryer krime, autorët e krimeve të komunizmit, nuk duhet të jenë emra rrugës, shkollësh, e ke shumë të lejat pastaj që ta zbatosh, pasi nuk ka këshill bashkiak, kado që je zgjedhur, që të miratoj një vendim të paligjshëm. Bashkitë dhe shteti mund të merrnin dhe shqyrtonin emër pas emri, çdo emër njeriu që kanë rrugët edhe institucionet tona. Atë janë të qarta, krimet e tyre dalin, dhe nëse është vullneti i dur politik, unë them dhe këmbgul që vetëm një ligj kombëtar mund të detyrojë këshillat bashkiak, në shumë raste janë shumë të politizuar, që t'i heqin këta emra të turpit, këta emra sinonim të krimit dhe të krimeve shumë të rënda nga rrugët dhe nga institucionet publike shqiptare. Me ardhje në krye të Bashkisë të Tiranës, Erion Veliaj e nisi punën duke kujdesur për imazhin e qytetit. Një ndër punët e para ishte ndryshimi i hyjeve të lagjeve, duke i shoqëruar me disa instalacione simbolike. Pas brylit, Bashkia e Tiranës i ndryshoi fytyrën me një instalacion 21 dhjetorit. Non se ky shesh i është ndruar emri që në fillim të viteve 90. 21 dhjetori është ditëlindja e Stalinit dhe si till u shoqërua me reagime. Kryetari i Bashkisë Erion Velia me të ardhur në krye të bashkisë, një nga gjërat e para që bëri ktheu 21 dhjetorit. Unë ja kam kërkuar publikisht, zyrtarisht që ta heq. Kemi bërë takime në kryetarin e bashkisë, kemi bërë disa letra, nuk na kanë dhënë, na premtoi kryetari do ta heqim, po ndonjë një 5 vjet atje. Dhe çfarë ndodhi? U mor dhe u hodh në Google Maps, dhe çdo i huaj sot që klikon për Tiranën ose çdo shqiptar do ta gjej, thot 21 dhjetori, apo një tjetër, Komuna e Parisit. Është komuna e parë komuniste në botë. Nuk e ka Franca, se ka asnjë që e kanë bërë.
Ky dokumentar tregoi vetëm një pjesë të problemeve që vijojnë të shkaktojë mungesa e adresave të sakta. Kjo amolli vijon të shfaqet çdo ditë në procedurat e legalizimit dhe të hipotekimit, pasi mbi 210.000 certifikata pronësie të prodhuara nga procesi i legalizimit janë lëshuar pa u mbështetur tek një adresar i saktë. Kjo shkakton problem zinxhir për të ardhmen, sepse sërish nuk do të kemi shërbime në adresën e gjithë secilit.